Si fillim dat i kërkoja shumë falje Arlindit dhe të Stivi. Për Arlindit të e kërkoj në veçanti. Unë sot lë vilën, pasi ka ardhur një mesazh nga familia ime. Edhe duhet t'jem pranë. Që më vjen keq. Po më thallesh? Po thallesh? Jo. Po e dyta ishte një ndjesë që kisha për ta kërkuar për fjalët e tepërta që thash gjatë debatit. Nuk harita të zihem. Inshallah shkon gjitha mirë për Zotin. Nuk s'u thënë. Se pranoj. Do Nuk më lejon të atë atë. Ja, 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 do të ishe përgatit. Arlin duhet ikë, se po më presin. Ok, ikë, lëvizë, po së ta përnaj. Një shumë keqë, po është një lëvizë shumë e shumë tullë. Do të më kishe përgatit. Nuk baj, lëvizë shumë e shumë tullë, vjen keqë. Po jo, që do të më kishe thënë, unë jam i pari që... Që më ka prandë, do të më kishe thënë për para. Ishte një prank. O drita, jo më të të bëja, ishte më fjo. Bëllëm, ishte. Kështu një prank, tha Gjoana. Ha, moj, Gjoana, moj. Po, duar të rukasin, okej, që të sojmi. Po, duar të rukasin jo për prankun, por për puthjen e zjarë që pa më në fund me ju të dy. Ha, që ta dini. Nuk ishte puthja e dytë. Tani, puthja e dytë gjithmon nga ana jote, Gjoana, se po futem direkt në tempo. A mund të di, o, Arlin, një pytje kam. Ka alergji nga puthjet i vlaj dashur? Mos këndë një alergji nga putjet. Jo, së shë vërdet, nuk e kam alergji. Po si më nuk e putë, që da të gotë që ke aty, si nuk e putë, ku urë mërë djajë. O, zotë, ju ma. Gjoana, pëse kjo zjedhje? Për të bërë një prank Arlindit dhe i shullorve. Në faktu në kisha vetë më Arlindin, kisha di që po i tha do iki, se më mërziste dhe i tha okej, po iki dhe e vështë pa mua. Qfar doje ti vërtëtoje? Nuk e di asë vetë. Po mirë, një gjë tjetër që më bëri më habi shumë, është si ka mundësi që kisha calot shumë natural gjatë kohës që ti në faktë po bëje shaka. Pas këtë talent për aktore. Deri diku, në fakt mua po më vinte edhe për qeshur dhe vetëm po i mbaja duart këtu dhe isha duke i qeshur gjithë kohës. Mirë. Edhe po merra frymë këtë si që bëj gjithmonë. Fatikisht jam thuar duke qarë për ditë me partnerin që kam kra. Po pse qanë? Nga emocionet e bukra. Nga emocionet e bukra apo nga fakti që Arlindi nuk është shumë i përfshirë në marrëdhënien me ty? Dhe ti pret më shumë. Në fakt, Arlindi duket sikur nuk është i përfshirë, pa unë jam më e dashur, më e afër, dhe nuk kam frikë ose nuk kam turp t'i bëj hapat e para. Kurse Arlindi është pak më i tërheshur, nuk e di se që kam. Arlind? Po tani ne jemi me i fast testit. Pse duhet tani glizhojmë edhe me ba hapat pa menduara. Ne po jemi ditë për ditë, po zhvillohet diçka shumë gjë e bukur për mendimin tim, respektohemi shumë me njëri tjetrin. Alin.
nuk më fal, nuk dëgjova. A e ke ti mendjen dhe zemrën aty brenda, se mos i ke jashtë? Edhe jashtë e s'kuptova. A e ke mendjen tënde dhe zemrën tënde aty brenda, se mos i ke jashtë? Ja. Sa spota zo kisha sens kush femër pranon të hy. Nuk po them që je i lidhur, nuk po them që je i lidhur. Ndonjëherë edhe po si je i lidhur, po zemra dhe mendja nuk komandohet, janë diku tjetër. Nuk e them pa shkas këtë. Prit, është diçka, pyetje shumë interesante. Unë veç mund ta komentoj me këtë pjesë, domethënë ne kemi pas gjithë eksperiencat e tona për jashtë, edhe normalisht që një në net mund tjetë thuj zemra, edhe kemi si vetë brojtje, mos me ba hapa pa menduar, sepse një shkrimtar shumë i njohur ka thënë, dashuria si luftë, fillohet shumë shpejt, pas harrohet kur. Me të kuptim, i ve pikën tani edhe... Jo, në fakt, mua Arlindi më ka komentuar këtë pjesë, më ka thënë që një herë është lënduar shumë dhe ka të vështirë të besoj, dhe prandaj Arlindi duket si një tip i ftohtë, po faktikisht unë e kam ndier shumë afrimitetin që Arlindi mua më ka dhënë. Ma jep kujdeset, më jep vëmendje, dhe kur kemi qenë nuk flisnim bashkë, ai prapu. Gjana, të shohim bashkë këtë insert, kundër të tjera shohim dhe Arlindin që rrëfen diçka nga e kaluara e ti, dhe pa diskutim pjesë e këti inserti, do tjetë edhe marrëdhënia jote me Elaton, teksa shprehesh që ju njiheni, dhe do doja ta diskutoja pak më vonë, pas insertit këtë, dhe historia e papritur e Sofielës dhe e Eratos, që nuk e di a lindi për shkak se mbetën të dy beqar, apo sepse ka një ndjenjë vërtet me së tyre. I diskutojmë pas pak, shijeni pak klipin me shumë kuriozitet. Duket shumë agresiv, impulsiv dhe mendoj që mund më thetë shumë kesh. Kam bërë të ndihë shkesh të kërkoj falje, po janë në arsye shumë të forte që nuk mund t'i bisedoj dot. Këse unë nuk mund të rritë dot me ty, së dhe mos në një shtrat. Keni mësuar tipin Gjanës që i afrohet, flirton me të tërë, pa pastaj thua që jo, unë s'kam interes. Mendoj që edhe ti pak a shumë e di, nuk ka nevojë fare të flas unë për këtë pjesë. Unë e di shumë mirë që ti e di shumë mirë se kush jam. Nëse di fare kush je ti, po nëse. Muli mu i e bllokut. Unë mendova se do të zgjidhe Sofielën. Po si ka mundësi s'ke gjithë burtin? Po nga që kam atë jetën time si që kam, edhe besoj që kultura shqiptare ka qikë më të vështirë. A mo, ti je me letra? Unë kam 33 vjetë andë. Je me pasaport? O, gjeta nusa. Besoj që dhe tërë e kanë parë që e përqem njëri tjetrin. Vjen një moment që edhe duhet me gjithë një takeshën ka. Në kërkoj njëri që është stabil në jetë, do të zhvillohet dhe më shumë, këtë afërsinë e familjes, të apërqej afërsinë e familjes. Po ti përë shumë mua qa? Në desë, lësaj mishë. Një njëshë. Sa të mire ka, maman. Au! Nana ime që unë e kërkova, të një do shofim, a kërkon dhe a i këta. Të gjithë është gjojnë prapë, bëjë? Jo. Së në me gjojnë. Me gjojnë ishtë aty. Ishtë i gabimim. Në djesën e Gjohanës se marë për parë së farë, më kutim që e boni, bravo i qofës, përmë për mu nuk është shumë fake, po... Po të shpun ka i tani që më sjetë më palidhja. Simi bashkë, që ki. Më zë mërzit, unë thashin dhe gjithi edhe, po... Për deri sa unë me trajtoj si shok dhe për ndihmoj që a i të arritë një femër tjetër, i bje që jo, tjetër një janë zero. Unë jam natyrë të lozë, që shë pa shansë të kemë dje një. Nuk e di. Nuk e di më vërta, jam shumë, jam dile më vërta. Që të puthi ti mu? Që të puthën tyre? Unë të puthën. Shnet. Unë s'pa... Po kap...
Bravo, okay. Më des për bajë shumë, apo jo? Jo, apo jo, unë... Jo, jo, jo. Nuk e bënë. Po asë nuk e bëjt dotë, jo se... Ne i bjo të u putë, më këtë i da në TikTok, i kontrurë. Këshin, kësë të nëse hojsh. Nives, ti me të fundit, kjo prish para i viti, isha shumë i mërzita dhe e kam dash shumë farda të emu, da? Vem me vend tjetër shoh. Ne kam atje për jashtë dikon. Eksi? Po janë shumë ndryshme njëri tjetrin. Po i gjem mund të them Eksi nga pas shumë të lartë. Arlin? A e nisim bashkë diskutimin? Po. Po, më shprejva, qatë do mana unë? Po... Nuk e kam problem me këte pjesë, më da thanë drejten, po unë ta shpingova, arsyet janë shumë thjeshta, gjdo person ka pas eksperiencet, veç mund të përsëris edhe normalisht që kam i vetë brojte. Pra të pun ka marrë tot gjejt i kë që kam ko ta njo, ta analizoj se jeta ka shumë detajet vogle, shumë të arcyshme, ose që janë shumë të arcyshme, fillon simple kur më uqum mjes që kej partner që do të dy kafe me ozju, unë jam tip që i zhohem me pozitivitet edhe që aty fillon diçka që mund të prishet edhe kjo është një sfidë shumë e bukur për të njëri tjetrën edhe përveç se zhvillimin e karakterit këtu shef partnerin në çdo krah edhe teston në çdo krah Dalina? Ne jam këtu. Shiko, ma gjë që më çudi në këtë program është na vikan të gjithu për të haruar të dashurit në Love Island. Me kamera, nuk e di, që kur kjo Love Island-i që ka me arru dashurin. E para e dyta, unë e besoj që ti atë historinë e ishët e përdorë, si që ndodhë rëndom që ne flasë gjithmon për një ishë kur përna e të në aktualia, ose ty nuk ke arritur të kryo shkimi. Ju lutem, volumin e... Dalinës dhe ojtë në vit. Atëhere... Provo të flasës, Dalina, lutem? Jo, kritika tona se dëgjën asë i herë këto, nuk e ditë. Nuk besë gjë bëjnë me shtasë ka. Na dëgjoni mirë, Dani. Më dëgjoni? Atërë, unë besoj që të pjesën e përmëndin së ishit që kam një ish jashtë, ta kisha të ishin jashtë. Këto janë gjëra që njerëzit i përdonin, bashkë me ty, i përdonin njerë pasere, njerëzit fusin gjëra që janë familjer, janë familjare për ta si që është ishi. Dhe kjo, kur do të bulosh, ose pas sigurite tua në lidhje me raportin me Joanën, për të reguar që diçka të ju ashtë diçka më e mirë, pra ose ti nuk e ndjen nga Gjoana që ajo të do, ose ti nuk e do Gjoana, një nga këto. Unë nuk besoj që ti prishin të ndë e vret ka i shumë në moment. Sepse ke përmondur tre herë, po besoj që vetëm e përdor pjesën e ishit. Nuk kërse e dashuron akoma. Këtë doja thoja. Mund të komentoj tani? Po, pa tjetër. E parë punë, së prapë gjysëm nuk e njova, po më duket unë e di shumë mirë ku do të dalësh. Unë mund të them këte që për mu, gjdo person këtu në këte bot e ka definicione për dashurin ndryshe. Unë jam thjesht shumë i rezervuar edhe s'ka fare lidhje me atë që është, se quhet ish, ish dhe më thanë është e kaluar. Unë jam këtu, gjindem këtu. Edhe me eksperiencët që kam barë, unë e shpegove edhe shparë, jam shumë ma i rezervumë. Nuk është e thanë që unë... Për momentin atë e mbanë lartë, do me thënë nuk është se Gjoanën e ke qora atjo se sipër. Në mënyra se si u shpresën e pamë të gjithë, nuk është e po e shpikun, atë e kishe që për momentin ajo është lartë. Do me thënë është lartë bi gjithë dolloj femre tjetër. Parli. Mje mara më falë. Aty është ndërprej se unë e kam vazhdu bisedën, kam thanë, ma ishim, ka qenë i dhash veç thjesht respekt, ka qenë shumë lartë, edhe Gjoana thash, është një stereotyp tjetër, edhe jo shumë lartë, edhe i respektoj të dyja. Me këte e kam përfundu unë. Nuk është se su transferu komplet ajo pjesë. Jo, nuk e thënë kështu. Më bëjnë të pak të në me shenjë nga produksioni këtu, që nuk e thënë kështu. Na falë, jo, oke. Me gjitha të, nuk ka problem. A ka Gjoana një komend në lidhje me këtë? Nuk e dje, nuk e kisha dëgjuar këtë pjesë. Nuk më ka thënë që ka ndjenja, më ka thënë që vetëm është i lënduar, kështu që... Shë ndjenja? Shë ndjenja? Si shpre respekti tani për ishë, ndërkoj që jam unë këto. Por? Së shpa lidhje, i bje që ishë të dëgjanë.
Nuk e di. Çfarë unë respektoj çdo person si këtu si për jashtë. Nuk ka shfarë së shetan, se unë nuk jam tip që flas mbrapa shpinë ose keq. Kam dhënë ekset e mi, po sëse. Eksa ju dua shumë. Është pa lidhje fare. Nëse nuk kam çfarë të them. Do ta mendoj, do ta rimendoj. Olti, kemi një koment në lidhje me dyshën se duat kaloj të... Jo, kjo që bëjë Gjohana ishte shumë lartë. Nuk kam qatë temë. Me gjitha të në tjetën kohën, mendoj që... Me gjitha të temë diçka se... Përsa ku Arlindi zilë të jeti vërtet, është pashtu për të vlerësuar, se nuk duhet janë drydim djenjate vërtet asë cilë. Vërtet, më falë, ka qeni vërtet me të tjerët, jo në sytë të Gjohanës. E nuk është vërtetësi, vërtetësisht e i mardhënje që t'ja thuash. A t'i them diçka Arlindi. Po kam përshtypjen, tani kjo është mendim personale, se ndoshta nuk duhet përfshihem, po kam përshtypjen se ndoshta me gjeste në një farë forme, a i duke që nuk është i përfshirë. Unë këtë shof Arlindi, më vjen keq të ta them. Po të shoq, të shoq, Arlindi është shumë i përfshirë. Arlindi është shumë i përfshirë. Doja të filloja këtë bisedë, nëse do kishe bërë batutën Gjohana që bëri, unë do të filloja pa të qeshura, edhe momenti do ishte çik më shumë dramatik, por ngjoj. Përshëndetje. Eksa do bëhet meme në TikTok. Kështu që Arlind, Arlind, duke qenë se Gjohana jeton në Shqipëri dhe ti je, se thuash, më mysafir se sa Gjohana, ti ke një lloj tendence për të patur pak frikë. Ti mendon se ajo valja juaj, vallëzimi dysh drejt finales, drejt çmimit të madh, ti mendon se duhet ta udhëheqi Gjohana. Por ne tani u lodhëm nga kjo dhe presim që ti ta thyesh frikën, ke pak frikë nga Gjohana dhe ta udhëheqësh ti çifti në vallëzim se je mashkulli drejt që e mori. E kupton? Ke një lloj stepje nga Gjohana. Gjohana ka një, duke se ka telekomandën tënde, të ka si makinë, pip, pip, të fik, pip, pip, të hapë dyrët, pip, pip, të mdyllë. Kupton, kjo është e gjitha. Kështu që kam përshtypjen se dhe Gjohana si ka ardhur momenti që ti je ti ai që e merr situatën dorë dhe e çon drejt rrugës, deri finale shpresoj, po edhe kudo qofshi. Kemi koment? Unë mund të them thjesht, Gjohana s'ka pas një rast që ku nuk e kam prospektuar, se nuk jam gjindë për atë, si në rastet vështira, si ditë mira. Kaq, Gjohana e ka qef ta se përveç fjalët, s'ka më shumë, se kërë vjen puna, Gjohana e di shumë mirë ku shamunë, edhe kjo vjen shumë keq që reagon në këtë formë, edhe bën Gjoja si kur është e mërzit ose e lënduar. Është thjesht pa sens për mu, se kemi kalu shumë ditë e jemi njofë shumë mirë me njani tjetën, po gjithsesi, unë kam qef të mbyllë me këte, nuk e komentoj fare, shieni edhe, unë mund të them thjesht që unë jam i tip që jam i qik ma i kujdes, edhe nuk kam fare frikë të shpreh opinionet, ose kur kam diçka që ni, se funi fare për atë punë jeni për të më dhanë opinione dhe komente, po unë dhe të regoj vetën, besoj edhe do kemë kohë të regoj vetën se kush jam edhe... Mirë, ti themi që kë Amaritos, mos ka ndikuar në një batut e Ratos që tha e njof Gjohanën, një femi, gocë bloku, nuk merë mund, nuk mund të nëzjeri keqë një gocë bloku. Mund të komentoj pak këtë pjesë, ku në ke parë në blokë të mua? Mos do është Arlindi, Gjohana është stepur nga batuta e Ratos aty? Normalisht këto janë gjëra që ndikojnë edhe që unë duhet të analizoj vetë. Prapë unë krijoj opinionet e mia dhe krijoj diçka që duhet ta shoh personi vetë kush është. Edhe me këtë rast ta marrin vetë. Normalisht do bashi çik ma i kujdes me këto gjëra. Për të ndihmuar ty. Se ka thënë edhe diçka tjetër Gjohana kur ka hyrë Mrena, edhe ajo më ka bëj çik që të menohem, për ne na kanë hec për të ndihmuar. Okej. Atëherë për të ndihmuar ty edhe Gjohanën, tani Ratot na thot njohjen tuaj sa e vërtet është edhe gjithçka tjetër se publiku është shumë sensitiv. Edhe dom të di çdo gjë, domethënë ku njëherë si njëherë, sidomos këto historitë nga jashtë e bëjnë shumë kurioz edhe rrisin apo ulin besueshmërinë e lojës. Gjohana, mund të flasun? Po. Unë i thashë Ratos që të njoh pasi është djalë Durrësi dhe unë jam blindur dhe kam jetuar në Durrës. Dhe mendoja, do më thënë, deri diku bëra një lidhje në kokën time, dhe mendoja që u njite me
dikë që të fisit ti. Mirë, e kam pyetur dhe kur e kam pyetur thjesht më ka piskuar që domethën më sfort dhe nuk e kam zgjatur më, prandaj un mendoja që më njëjtë. Pastaj un kam dhe një familje jashtë dhe familja ime sigurisht nuk do e lejoj që un të flej me një burr 40 vjeç në krevat. Dhe kjo është e gjitha. Pastaj sa për pjesën e bllokut, nuk e di Erato i dashur kur më ke parë ti dhe si më cilëson ti mua si vajz bllokut, se un e marr për ofendim. Vajz bloku me intonacionin që ti e ke thënë, për mua është ofendim. Dhe të lutem, ma shpjego pak. Erato. Edhe ti nuk e besoj fare ta kesh pasur rastin me pa mua një herë, ta harrosh. Po më që fillove ti Me që fillove në atë mënyrë, me kuptim unë erdha këtu, u fokusova te diku, dhe ti fillove këtu me pak fjalë, tu lanë ca sinjale. Ti janë duk të sinjale, djali dashur, unë të kam bërë një, kemi bërë një bisedë shumë konstruktive pas lidhje fare. Po nësë ti janë duk të sinjale, problemi jo, tu në kam shprej që fokusi im është vetëm Arlindi dhe ka përqenë. Jo, me fokusi jotë 2 minuta para se të bëja unë zjedhen, fokusi jotë ishte Arlindi. Negativ të Arlindi, sepse e përthë ishi, nuk kam më punë, nuk kam më punë. Po, ishim si pak, po së të gjëja, po të atëm tani ashtë të dojetë, sa të jemë këtë vinë. Që ishim tu në Love Island, nuk ishë një nga pëlqimit e tuja, ato shikimet, ato senjali, pas ka marrë nga bimë. Okay. Unë bona një zjedhje, si pas ndjesis, dhe ishte të ty. Në momenti që ti bore atë loj gjesti, që do bëjë deklarat dashurie, mas e përdore 2-3 ditë mu rrëth e qarë, Nuk më erdhi mirë fare, sepse unë një s'njoft ty, ti ke thënë që mjaft, po unë s'njoft zero fare, okay. Se kam ide fare të kush je ti. Okay. Se kam thënë që kam një ditë të parë. Të pak në blok nuk më pas ke parë. Po, mund të jesh edhe aty. Po tani për derisa të thosh vajzë bloku, i bie që ti pas ke vajzë bloku sa shpik. Çfarë kuptimi e ke gjatë si vajzë bloku? Jo, nuk e marr si dua të më shpjegosh. Në çfarë kuptimi gjatë si vajzë bloku? Vajzë bloku si një me flok zeza aty që kam pa aty ndoshta. Po ti nifje shumë mirë më apo? Unë s'njoh. Po pra. Edhe mbonë një Po do të jap një deklaratë tjetër. Si e ke më mirë? Po pra, se dim shumë mirë çaj e ti, po rri mirë. Po 2-3 sa dush. Aman. Erato. Ti djale puntar. Alla ato ndjesat që boni Gjoana, si që thash, të fajrë pite dhe kanë thanë, janë ndjesa fe, sepse nuk ishën të ndjera, edhe, po sepse ashtu janë. Ishën thjeshtë detyruar, nuk e dizë si. Jo, thjeshtë të kërkova falim, më së ndje e kej se të refuzova dhe asë nuk nejta në një krevat me ty dhe e kisha u shpreja shumë ashpër, nuk është ndjeva kish, po ndjeva e detyruar, moralisht të kërkoja një falje. Edhe moment që dole, fillohet të qesh me tjerë. Po s'ka rëndësi, nuk janë gjëra... Erato, unë duha të di në lidhje me Sofielën që këtë ashme në kra. Dhe që, më të gjoni? Po të njoj. Dhe që këshu fizikisht shkoni gogja, por a ka në djenja me s'jush? Po të të njoj, më falë në. Okej, më të gjoni tani? Jo, më shumë falë. Nuk më të gjoni. Ju lutem, zërin tim, kemi nevoj të të gjojemi, duhet të... Ta kuptojmë këtë pjesë përsa kohë që jemi nga Tirana në palas. Më thoni nëse ka probleme ju lutem komunikimi, tani më dëgjoni. Erato, a ka ndjenja mes teje dhe Sofielës? Kjo është pyetja ime direkte. Mes me dhe Sofielës ka lindur diçka. Kena, s'mund të them kimi, po diçka mes nesh shkojnë mirë, shkojnë dakor. Qyve ka marrë ditë në parë, ka qenë Sofiela ndër zjedhët e mija, si që kisha folu me Sofielën që ditë parë. Pasaj u fokusohet diku tjetër që mos milon rëndësi majtë pas djata, se për ashtu më du e drejtë. Për bëra gabim unë me zjedhjen dhe mrapa u afrohet më shumë me Sofielën, sepse është e vetëm e këtu që unë përshtaten. Përceptohet si kur gjetët njëri tjetërin përsa koj që nuk kishit partner të tjerë të lirë. Sofiela, që më thua për të? Jo, përcektohet gabim kjo, sepse... Jo, së shë vërtet, do më thënë, kur hyri ideali, mua më përqehu si pamjen e parë, dhe tani ishte i urte dhe kisha të pamjen që u dukte qikë si agresiv, po ishte thjesht nga që nuk kishe treguar akoma do të vetën e vetë, si që gjdo njëri që futet i ri këtu në këtë vilë. Besoj që duhet koha një dy ditë deri sa të tregosh të kush je vërtet, do me thënë, dhe kur filloj të hapë të njëriu, unë e përqeba, do me thënë, ka humor, është njëri dashur, ditë cilët shumë mirë, ka opinionin e vetë,
edhe un e pëlqej këtë anë, ke djali. Ishullor! Kemi mbritur tek momenti i cili nuk është i këndshëm për askën nga ne, por unë tani do t'ju them emrin e dy çifteve që kanë më pak vota dashurie. Duke u rrezikuar kështu për një eliminim në mbrëmjen e sotme. Më dëgjoni? Po. Një ndër çiftet që ka marrë më pak vota dashurie, duke rrezikuar kështu qëndrimin në vilën e dashurisë është Aisha dhe Everaldo. Po kaloj me emrin e çiftit të dytë. Një ndër çiftet që ka marrë më pak vota dashurie, duke rrezikuar kështu qëndrimin në vilën e dashurisë është Sofiela dhe Erato. Më vjen keq, por më lejoni t'ju shpjegoj se si do të funksionojmë nga ky moment. Ndryshe nga primet e kaluara, pikë së pari ju kërkoj të dyja çifteve, emrat e cilat i kam përmendur, të ngrihen në këmbë dhe të pozicionohen para ishullorëve të tjerë, ju lutem. Dhe ndryshe nga herët e tjera, sonte do të kemi një votim të hapur, që do të thotë, dua nga se cilit çift, nga 5 çiftet e mbetura, do të kenë vetëm pak sekonda kohë, të kryojnë një vot unanime, dhe do duhet të më thonë ashtu, si që janë pozicionuar emrin e çiftit që duan të largojnë nga vila e dashurisë sonte. Më keni kuptuar? Po. Atëherë po shkëputem, keni pak sekonda kohë. Olti, më këtheni në studio, ju lutem, mos të më dëgjojnë, cili nga dy çiftet. Edhe pse i keni rënë pikës edhe në përpara që ju pyta, ishin të dyja emrat në fakt që ju përmendën edhe këtu. Më i rrezikuar, se nuk dua të lësh shumë kohë. Erato dhe Sofiela. Dalin? Njësoj. Erato dhe Sofiela. Okej, 5 vota janë në dispozicion. Po, e djek dhe Erato. Sofiela do e djek dhe Erato. Se Sofiela, dakor që është dashur, po fakti që me Erato nuk është se po lidhen aq shumë sa janë lidhur me Aldon, se Aldo është realisht... A do ishte surprizuese që t'jetë një herë e tretë që shpëtohet prap nga ishullorët Sofiela për ju? Po, përball Aldos nuk besoj. Stivi dhe Amadea nuk e votojnë, çiftin Erato dhe Sofiela. Më falë, Olti, më duhet të shkoj se më nuk më kanë kuptuar, janë ndedhur në grupë me sa shokë. Më qoni pak të vila e dashurisë, ndjesë po ndërë njërë më duhet të ndërpres fjallën për shkak të dinamikave. Ishullor! Që po bëni? Kush ju tha një vot unanime të përbashkët? Unë thash në qift, e kuptoni që do thot qift? Ju jeni me njëri tjetin, aty nuk jeni të gjithë bashkë. Dhe unë kam nevoj të kuptoj ndjesit tuaja personale, që s'po më jep një fare, kështu ju lutem më respektoni atë që ju them. Uroj t'jeni gati, nuk po ju jap më shumë sekonda ko, se kam frikë se të mblidheni prap. Atëherë, të nisim me Jessica Denis. Kam nevoj nga ju të më thoni motivin dhe më pas emrin e çiftit që ju preferoni të largohet sonte nga vila e dashurisë. Kush do flasi nga ju të dy? Atëherë, nuk është përgjim fare i qeshë. Nëse nuk më keni kuptuar, të largohet, ë? Po. Oke, ngrihuni ju lutem në këmbë. Dhe Jessica, momenti është tani. Atëherë, nuk është përgjim fare i qeshë për mua dhe Denisin, sepse jemi lidhur shumë me të dy pjestarët e të dy shifteve,
Por, si që patëm pak kohë të, të bisedonim bashk, që kur u futa unë që zhjodha Aldon, pata ndjesin që ata kanë shumë dëshirë që të vazhdojnë të njohen me njëri tjetrin, edhe këtë punë si nuk e kam pasur, plotësisht për thuaj se për fajtim, që që edhe sepse na vjen shumë keq, çifti që votojmë që të dali është Sofira me Everaldon. Sofila me Eraton. Eraton. Apo Everaldo ma ishën, se më the dy emrat të dy çifteve që nuk përkojnë bashkë, të dy njerëzve që nuk përkojnë bashkë. Sofila me Eraton. Okej. Okay. Mirë, vetëm për transparencë të pyeta. Okej, okay, ju lutem, kalojmë tek Amadea dhe Stevie. Ngrihuni në këmbë dhe njësoj dua një argument dhe më pas emrin e çiftit. Po, Sasha Lecës nuk kishim dëshirë që tishtë në dorën tonë kush qëndron në vila po jo. Po, pa pas asgjë personale, vendosëm që për ne dy të qëndroj Aisha dhe... Po, të largohet? Po, të largohet Sofiela dhe Erato. Okej. Okay. Do kalojmë me çiftin tjetër, Joana Arlind. Është momenti juaj, ju lutem. Kush do flasi? Unë me Aishën kemi një shoqëri shumë të bukur, më përcjell shumë pozitivitet gjatë gjithë kohës. Gjithashtu dhe me Sofielën kemi rregulluar marrëdhëniet, por mendoj që të largohet Erato me Sofielën. Okej, kam përshtypjen se megjithatë unë do doja ti dëgjoja. Erida Harris. Diskutim shumë shtirë më po, se onë jam shumë mirë më krejtë, po sosh personale edhe na e kena mënu më me qumë Sofielën edhe Ratën qëpi. Okej. Okay. Ueda Aleksandros, vëdoj aty t'i gjoja, vëtëm për të tuar edhe për qënë transparentës dhe në fund me publikun, edhe pse kam përshqipjen se vendimi është marrë tashma. Më thuaj, Aleksandros. Nuk ishte fare letë për ne, Erato, Sofiela, Everaldo, Aisha. Aisha, jemi shumë afër me gjithë këtu brënda, por menduam se Everaldo me Aishën janë pak më afër se sa Eraton me Sofielën, edhe morë vendimin që të largohet Erato me Sofielën. Erato dhe Sofiela më vjen shumë keqë. Janë 5 vota. Ka problem, shumë rregull. Ja, jam shumë rregull, nga që tani këto nominata, si quen, më kanë dalë gjithmonë mua, dhe besoj që njërzit për jashta kanë edhe qik problem që kam unë kulturën qik më para se Shqipëria e pëlqen, dhe pra ndaj them shumë faleminderit deri këtu ku kam ardhur. Të falenderoj unë ty për eksperiencën e bukur që kënë darë me ne. Falënderit. Jes do hajm kuk. A pritim si do? Ju pres javën e ardhshme në studio sepse për momentin do duhet të bëni gati valixhen edhe t'ju ndjekim teksa largoheni nga vila e dashurisë. Ju lutem ishullor, ti shoqëroni. Po mirë. Faleminderit. Më keni mbrojtur aq herë që e prisja për Zotin që të dilja. Jeni të mërzitur? Kam shumë gjatë. Fare. Kam shumë gjatë këtë. Nuk të dëgjova, Sofiel? Tani kemi kalu me të mira me të këqia, po do i kalojmë edhe më shumë. Unë me zi po ju pres në studio javën e ardhshme. Gjithë mirat dhe... Gjithashtu. Po normal. Kam një pyetje, Erato, Sofiela. Po. Fal. Kam një pyetje për ju, para se të dilni. Po. A do e vazhdoni këtë lidhje jashtë? Do të provojmë. Normal do njihemi tani, ne kaq ditë ko kishim. Do... Sa la çantin, tër kohën, emrin tim e keni aty në provota. Do rrini, do rrini në Tiranë do ikësh në Itali. Kush? Po. Po, Sofiela, se ti. Zitje të është në Itali. Do e mbash Sofiela në Tiranë. Këtu në Tiranë, Tiranë kë. Hajde. Sofiela, Sofiela. Ciao, ciao, ciao. Ciao. Sofiela. Hai, ciao. Po zemër. Javën e ardhshme këtu në studio dua një kërcim live nga ti, se besoj që si kanë parë njerëzit kapacitetet e tua.
Po, këtu, këtu. Për ty? Për mua dhe për gjithë shikuesit. Jo, po do ulesh në karike ti se do kërcej për ty. Qyqja! Ke dhe mamin këtu, moj. Po më shetë dhe mamin, moj. E ti e pa i bukuroshën, vetëm ajo më bjenë sy mua. Ajde, ajde, së të pret, ajo në Tiranë. Dini tani nga tuneli i dashurisë. Nuk i kju, nuk i kju, këtu të re, këtu. Ika, ju dua shumë. Qa, qa, qa. Më pristi me sushi aty jashtë. Dua sushi. Qa të duash, këtu të ikesh. Hajde, dini tani. Faleminderi. Qa! Konqerim Sofjenën edhe Eraton. Ndërkohë që i kërkoj i shullorëve të tjerë të lutem nëse më dëgjoni. Pozicionohuni shpejt e shpejt e rrethi i zjarrit se kemi të tjera materiale për diskutuar bashkë sonte. Dikush ka hub atë? Mua me Arisi. Unë po shoh ata, ju po më shihni mua, por pa ata nuk e nis dot këtë insert. Këtë përmbledhje, këtë gjë interesante. A janë ul? Aris! Fol, Joana! Këtë dialektin tënë dhe kje shumë interesant. Do merremi pak me marrëdhënien tuaj, me Arisin, Amadean dhe hyrjen e re, Eridën, e cila duket sikur i ka trazuar shumë ujrat mes jush. Tani, ose Arisi është aq shumë i pa rezistueshëm, sa s'ju lënë rahat ta shijoni dashurinë, ose Amadea është aq shumë xheloze dhe është dashuruar kokë këmbë me ty. Dhe unë them, ta provojmë tani, a cila nga këto të dyja është, sepse dua të ftoj tani live X-in e Harisit. Amadea, do shkosh ta marrësh ti? Jo, nuk është shaka. Shaka. Amadea, po bëj shaka, moj më rafë fika që të bëj me zemër prapë. Më falë. Më falë. Mirë, shojim insertin barë, se nuk është përqeshu kjo insert fare. E do rikëthemi pasja me diskutime. Dite në por, deri që ta është jo me aton. Po. Edhe së menoj që a kam ndryshu. Edhe po du vesh me vazhdu. Të du a shumë Amadea, a mos ta vrit me anjen. Erida, po pret të takojt me ty. Në një takim romantik. Ku është Amadea? Ja ti lasë. Të lutem, bëu gati të dalësh nga villa. Sushi time, new bombshell is waiting. Mos i shikojmë në larkë, po jo zbeset të janë këtej. Të shikojmë një rëmë vërdalë, shumë. Atak. Atak të përstojë në atë momente. Po që është kjo dhëmët jashtë? E më bëhës. Ku po shtë anë arisë? Ashtë unë e një, e kam njoftë Amadeen që djoftë. Së mëna në më thonë jo martumë, bë... Nuk ka shansë që Haris të përshtatet me atë si unë. Ajo nuk e ka fare tipin ti mjerë. Nuk e di që mund të pëlqet ajo. Se kam problem, s'ka gjiletë të zjedhi. Vetëm nëse di ti ajo që bën gjeste, unë do të heqë vitën. Nice, fine. Do të shofim që do të shkoj. Ti ma në gjolle rap. We're just friends. So don't go look at me with that look in your eye. O volu ti fare more.
Just... Bow me a fart with the veten. Joanna and Alling, they're getting in Amadeus' head and that, and he's pissing me off. Nu ta kuptosh që ai nuk të do të është për loj. Kash, ai ka nevojën, kash më do, se ke ti. Ajo shoh që me aton për 5 vjet. Po e ndikon shumë, po ndikon. Ai ngon ato. Po ndikon, ai ndikon, po ndikon për keq, nuk është se po ndikon për mirë, ama dia tu bëu kështu si të largohet. Jo, ama dia duhet ta kuptoj atë. If you looking at it different, it's not my problem because I have a new girl that I can go to and every other girl that comes in I'll get. Në që se nuk isha ma deja, kishë zhjel mu, kënë besë se ka në e belqim edhe nga mu. Me u, me dalë nga Aris, a ma deja kush duja fërë e ma deja për shumë. Amadea! Po, Luana. Që më thua? Se ti sa të sa... Pjesa... Një sekundë, Amadea, se nuk të dëgjoj. Nuk të dëgjoj. Ndjes të lutem dhe njerë. Më dëgjon tani? Më duke se ke probleme me mikrofoni, kështu ju lutem të jeni të kujdesshëm. Ok, tani të dëgjoj. Ok. Ishin pjesa e lap dance-it që unë nuk e kisha parë dhe Harisi ma ka shpjeguar ndryshe. Edhe që ka thënë unë mund të marrë këdo gotë këtu, këtë dua dhe çdo bombshell që vjen. Edhe mënyra si është shprehur do me thënë nuk më pëlqen fare, edhe nuk mi ka treguar këtë. Në tash ku të mbona lap dance? Si ishte lap dance-i? E kishe kapë këmën e Ridës? E kishe ngritur lartë edhe bëje lap dance, shumë a shpjegove. Po, tash, në lap dance, qysh e mërë të zdi? Qysh e marë unë? A më thej që kishe ishur bluzën dhe kishe edhe rridës? Më thej diçka tjetër? Ja. Haris? Po, po, me kina lutë një lojtë. True for dead, edhin qysh është ajo dhe, unë jom tip edhin stutna. Po të më vjen dera dhe Aleksi ma boni bëne, tani unë normal lumë një lojë dhe në bona, po unë i thash Amadeus këtë bona, e mora poshtë edhe i thash ja bona, e bona qështë zdufta unë me, mi thonë, në detail, i thash edhe Amadeja u konë, su konë nervozume dhe tha, okej, mëse bëhepet edhe u kry me abeti, unë, ta është i normal me pon video është ma keq, edhe një është ma keq, po i thash në më falë. Erida! Erida! Po, Luana. Nga 1 në 10, sa e pëlqen ti Harisin? Për, kur kam pasar ditën e partë, kisha thonë 10, i tesh, ja se nuk më pëlqen ma, po kena mbyllë këtë situatën, e kena edhe sëllë. Në kam fol me Amadeen, në kam fol me Arisin, i tesh jena shumë shok. Ok, po a ke përqim për Arisin? A shumë tip jem, po, se për këtë të kam thirë dhe ndet. A shumë tip jem, ka të ati projekt për mu, po ka shumë connect me Amadeen edhe nuk dishta ma me hi mrena nga Amadea e Aris, edhe gjithës tje kena lorën për friend. Haris, a ke ti përqim për Eridën? Unë s'kam pëlqim për të edhin ma shumë se shëqëri, unë u konë një test për mu. Ajo në ka zgejë për dejtë, shkoj njërë, prapë kër jo mo në vilë, u konë ndryshe. E kam posë në zemër e disha atë që s'kam mëndodhë ma shumë se shluk. Edhe së qështu. O, Amadea! U knaqë, moj, u knaqë, moj! Linda! Ta tem ti të kam e shë Harris në kështë përmëndur mua dhe Arlindin. A ty të kaloja tani, Gjoana? Nuk e kuptoj pëse Harris me ndonë që unë jam kundra të edhe Amadeas. Unë Amadeas i kam dhënë vetëm këshida, pasi Amadea mi ka kërkuar dhe sa herë shprehur të unë dhe Arlindi. Amadea ka qenë gjithmonë e lënduar nga veprimet e Harrisit dhe ka bërë shumë veprime, sa që si unë pak më e madhe, ose si syri tret. Mi janë dukur jo të bukra dhe munges respekti nga ana e Harrisit për Amadean. Si për shambull? Kam qenë shumë supertuse
Do më thonë për Harrison dhe për Amadeën, do të kuptoj nga i erdhi kjo ide. Si për shembull, cilat janë gestet që ty s'të kanë pëlqyer? Po, gjë tjetër bën, gjë tjetër i thot Amadea. Amadea ka ardhur disa herë te ne të dy duke qarë dhe këtë mund ta konfirmoj dhe vet Amadea. Dhe nuk e mendoj që Amadea ka ndjerë që unë po e shty kundër Harrisit. Lutem Amadea. Të flas? Po. Joana, asnjëherë nuk më shtyn kundër, diku që unë zjedh, normal, vetëm më ka dhënë këshilla, si që tha dhe vetë tani. Dhe është pjesa që kur më kam mërzit Harrisi, normal, nuk kam vajtë e Joyce, sepse atë të kam të ngusht këtu. Kam 5 vjetë dhe normal do vetë t'i kërkoj këshillë edhe të gjej ngrohtësi kur jam e mërzitur dhe e stresuar. Haris! Unë kam dhënë thjesht këshillë, por mos më ndje më keq. U konë një situatë që t'jo vorë Ramadea, jo më konë edhe në bedë edhe o ordë dhe më tha, Haris, te kur orë gosa e re e rita, s'po më folë, mo. Ajo së është e vërtet, tani... Meni herën ka orë menë se o ko me Gjoanën, Steve në Lindin, edhe meni herën ka orë menë që ata i kanë thonë Amadeas... Ja, unë përfoli. Meni herën ka orë menë që Gjoanën, Lindin, Steve i ka folë Amadeas, i ka thonë, o Arisi, o ndryshu pak, edhe unë mordhi meni herën menë që ata përfolin edhe në pikalzojnë Amadeas që asë Arisi për bënë cash, bla, bla, bla. Tani, më në gjesë, kur jo morë në fajepit, jo në kompakt në rëzumë dhe ka qështus. Okej.